Kthe Mahira, dhe më thonë Maramendja, Po. Mandevillje, Po. nga dalsim në mendime, nga dalsim në të folun, këto janë simptoma shumë specifike. Po. Në fakt, për me të Mendim. dramatizu pak, sepse po flasim për kognitive dhe metastazat në tru, realisht një temë komplekse, mirë po, doktoresh, kemi pa shumë që kohëve të fundit njerëzit konsumojnë medikamente të ndryshme për të ndaluar kognitivjen. Janë edhe disa prej tyre që janë qeskat me pluhur. Sa i rekomandoni ato realisht për kognitivjet, në base normale ose të tjera? Okay, unë personalisht jam person i cili nuk i egzageron gjanat edhe ndoshta një dhimbje shumë e vogël është në rregull nëse e pini ibuprofen. Ajo që më ka rënë po në Kosovë dhe mua është dukuri shumë e çuditshme se secili person i ka këto falplunat me vete o, po, edhe një dalim pa ditë to. duhet një ditë duhet me u konsumu. Këto nuk e kisha rekomandu në Pa. asë njërë. Në Mund më të kenë thot, kundër efekte për durimi shpeshti. Munden me pas edhe pse zakonisht barna që po përdorë në ditë sotit janë ashtu efekte shumë të vogla anësore, po nuk ka të bëjë veç me ata, po thjesht për mundet me i varsi. Me i varsi apo se po edhe nëse tani parasitet një kokdindje që për një me i çdo është me sqaru, nuk po e lenë me u shfaq që i konsumu aso barnë, edhe po më nej asë një barnë nuk duhet me u konsumu veç hajtë pëse është që atë, prandaj, qartë. Jo, nuk e kisha rekomendu në si moment. Ma dje, po të këtëri shtu shumë shkurt, po të shtoj, sepse të gjitha këto barna që i përmendëm, janë pësa për të menaxhu dhimbjen, por nuk e ndalin së mundjen, kështu që ne nuk e lëmë me po sakt vendin ku puna dhe, mëse ku duhet të trajtojmë, mëse ku duhet të përdori metoda diagnostikuse, kështu që duhet të japim hapsirë edhe së mundjes me u prezentu pak me neve. Pikërisht, a kjo është, mande është edhe ajo hana tjetër që imunizohemi edhe vjen po. Një moment kur ka dhimbje për një me, po. Edhe më ndi këto barnat me cilat realisht fillon të pacientat që nuk konsumojnë barna veç ashtu, nuk kanë kur farë ndikimi, edhe po. Duhet me kalun barnat cilat janë më të porta, po më ndi ato i kanë edhe efekte anësore, kanë më shumë efekte anësore. Doktorish, duket bëhet qiftes hapur prapë që të vish, kur të vish në Kosovë në studion tonë, edhe të trajtojmë më gjatë në komë të gjatë në emisionin tonë tema, edhe të bëjmë krahasime, pse jo edhe për punën në Gjermani që bëni dhe pse jo për kolegët tuaj në Kosovë. Falenderoj shumë që ishe sot me neve. Përtëresh, fortes, falenderit shumë për kohën që gjatët edhe pse një ditë shumë e lodhshme, ju ngarkuam pak, po shpresoj që të pushoni. Ishte knaqësi edhe për mua, ju dëshiroj një ditë të bardhë.